Një konferencë e jashtëzakonshme u thirr në partinë e Bexhat Pacollit. Gazetarët nxituan për të qenë kohë në këtë ngjarje. Para tyre, doli zyrtari më i ri për informim i kësaj partie, Fidan Jupolli. Shpresoj në bashkëpunimin e halua më të madh, sidomos në pozitën e re tash që e kanë në AKR. Por cila është jashtëzakonshmja që do ta prezantoj ky i posa aderuar në AKR? Është shqetësimi i AKR-s, shqetësimi jon lidhur me fushatën e parakohshme zëvore, e cila ka fillu tashë sokopri partive politike, subjekteve politike. Jupolli nuk tregoj se cilat parti po bëjnë shkelje, e për të cilat AKR-ja mbase edhe mund të dalë nga gara zgjedhore. Po thash shumica partive. Po të gjitha partitë, ju mundemi po, ju sigurisht i gazetarëve, sigurisht e shë e merë tirën, e merë emailat, e shë çfarë aktivitete shkon partitë politike. Po të gjitha, unë thash pjesa më e madhe, mos të dalim prej temës, mos mulohem, mos tentojmë. Këmëngulja e gazetarëve nuk ka sukses. Po thash, është më e madhe problemi i cili është sesa partia edhe individi i cili bishkel këto. Thash, pyetje të tjera i merr personale. Sorry, ju klani keni këto prapavija, sigurisht tash i keni edhe fushatën, i prini fushatës para zëvore, ju dini ato. Me prapavi për të tingëlloj edhe pyetja radhës. A dhe shef ju e që në barë njësë të konferencë? Qa është kjo pyetje, kanali primitive, fanderit shumë. Primitiv, ju po li quajti edhe u hecët e LDK-s kur u larguan nga ky subjekt. Por të fundit nuk po ndjejnë mungesën e tij. Po ndinit hendikepuar që Fidan Jupolli ka kaluar në një parti tjetër. Si dia po ndjeni ju?